Një pyetje tjetër e ke. A është haram me çu lulet e varrit? Shiko, jo që është haram, po është shumë mirë. Është si më thonë, një simbolizim dashnije. Ti ku shkon te varri, ai ty ka me të pa. Pejgamberi ka thonë. Pejgamberi ka pa edhe të vdekmit. Edhe i ka thonë që ky është uvujt shumë, se kur ka urinu, nuk ka pas kujdes me stërpikjen e urinës. A kuptum? Dhe më dhëmë pejgamberi i ka pa atë vdekmit. Edhe ai neve nga ka thonë, shkoni vizitoni, kënoni jasin, sepse ata vujtje t'i largohen. Ta shtipe di nonën tonë dhe po vjen prej Zvicërës, po takosh me gjallit. Jo, më rezot një, shkoni janë vareza, takojo me nonën tonë. Se për shambull para rama, kur, këtu për para, baba janë, si shkëshin të ogja, e falëshin bajramin drejten vareza, masa ne vishin me gjallit me bo bajramat. Në ndaj, me quë vorreza lule nuk është keqë. Unë e bile i kom mjellë, ja do lule edhe paguja aty, atë kom e mjellë edhe një bingë shtu, na i blinë, na i sen, që kur qkoj aty, me pas pakës, me pas pak hije. Edhe pse jo, njerëzit edhe lule mjellë, nuk është ajo na i gjyna, nuk është plus e ndaluar, nuk është. Plus që ose është një vareza e dëshmorve, ato do të më majtë pastër, më regullu, sa ato kanë dhënë jetën për neve. Por nuk është obligative. Ama edhe këto kunorat që fiqojnë, për shemu, kur po vdesin, të nuk është ndalume me Kur'an. Po asë në hadithe nuk ka. Se të shtë në arabi asë lule s'ka pasë, se është shkretit. Por nëse na e kemi një adet, që i qajnë kunora, që do mos përvdesin të rinë, shoqënia kanë që të me që. Nuk do me thonë që është gjëna, se ti nuk t'i vonë shirë këto. Po nuk kanë hadithe, nuk ka edhe hadithe që thotë, mos i qoni lula. Nuk ka hadithe. Asa i e kuranor, që sa është një tradite popullit, si kur është tradita, mos më martu me qikën agjës, Për në, asë që kënë e dajës, asë djallin e ogjës, që ose është një traditë e popullit, e cila nuk kundërshtojnë me Kuranin, lirisht të veproje, mos u martonë, se kjo obligative. Ama, që ose Kurani thotë, tradita është vajzës më falin, që ose tradita është vajzës mos më adhan hisën, edhe më jam shirë derën që ose e merë vajzët, ama kjo pe Kurani nuk po përshkonë. Kurani thot du të një dhënë hakin, sepse ti e ki haram hakin e motrës. Atëherë, tradita këtu nuk respektohet. Edhe këtu lule, qëse është tradita jonë, ja qënë. Qëse nuk është tradita, mos ja qënë. Ska as habi, as kurani nuk ka. Po thot, ka rivajet e djetarve, qëse një tradite, një popullit, nuk e kundërshton as hadithin, As Kuranin sidomos, sa ditët i shkrujnë lëve njerëzi, Kuranin lirisht bëne. Vetëm jo me shku me ongër si ishtë sërbë që jajnë aty. Hajnë e pinë e sen, se e ka pas që atë gjellën në ratë. Feja e ty me i thotë e ta bëjnë, s'ka të vetë. Ama feja e janë nuk e lejonë. Na të dekmi të ushen vetëm me Kuran. Shtu në kam su profeti Muhammed, jo me ushime me pije. Edhe një pyetje që kemi thënë javën e parë, për ndoshta kemi gabu. Unë e së gjedisë, unë ta kam sqaru shumë mirë. Përse motra Iqbale e ke thënë këtë fjalë se jetimat janë të mqartur, janë të do të thotë lazrak, nuk janë të edukuar mirë? Aha. Ama pytja ka qenë tjetër ndryshe, ta shpytja që shka qenë, si masa saja këmë në pytja. Po, unë të kam thënë ti për pytja. Pytja ka qenë se jetimat tani si rriten, e din pytja ke se jetimat si rriten, ti thaj se jetimat janë, e din pak e paske thënë se janë ke jetimat mirë, jetimat lazrum, jetima rrugaqë. E, ajo pyetja ka qenë, a duhet më përgdhel jetimat? A, po, a duhet më përgdhel
jetimi, kështu ka do. Po, shikoni, jo që duhet më përgdhel, po çdo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ka thënë, sa herë që ja prekni kryn kështu, me ato sa kime kanë flokë, qa që ki se va. Kjo është ma e vogla, mja ledhatu këto kokën. Por, normal ti duhet me këshyrë me pas kujdes, që atë jetimin me ndihmën tënde, mos po e keq trajton masanej, për shembull ti mi përkdhel po se po ka jetima të cilët do me thonë janë azgën, janë të pakur, të pa edukum. Edhe loj loj jetima ti, na fëmijët e tonë si janë jetim edhe loj loj shumë ti. Prandaj unë e kom thonë, duhet me pas kujdes me ata jetima që janë pa edukat, mos ja shtoti që se dënë mi ndihmu ati, a i mi dhënë pare, a i me shku mi levatu ti ato se jetim është, a i shkon blen drogë, a i shkon blen alkohol. Ose është një jetim e vajtë, në cila është, do shta s'ka mund në nga vetë me eduku, të shti kujdes dhëtë me pas me atë jetimin, mos me qërodit, ose ka jetime për shumë i ka dhek nana, po baba është pjanec, ti që ka je pa të ndihmën tënde, a i baba vetë e pinë për alkohol, unë në këtë kontekst e kum pas, nuk e kum pas që gjithë jetimat zvonë mi dhe dhe tu. I mama Lia është quajtur baba i jetimve. Edhe një ditë, sa herë ka hecë, jetimat i ka majtë një qafë. Qëtoj ka pas adik. Gjithmonë e qitë ke njënin këtu, në që se në konë dy matë vegjër, kështu i kapke. Si i qitë ke këtu, ka, komët, një kënina i kapëshin për kryje i mama një. Edhe i kanë thënë baba i jetimve. Një ditë të lutë fëmija, një djallë atje, një fëmi i vogën, por rinë i mërzit që shumë. E tashtë, shkoj i mama lija, ta pëse a i shoku ta është i mërzit që? Ta hajtë ta pëse. I thot, ti pëthot, pëse s'po lunë me shok? Pëse e mërzit që? Bala ta, une nuk jam jetim, e pi lakmoj jetimat, se shumë për i qyrë. Pi qëtë në qa. A i s'ka qenë jetim, po qatë shumë që i ka të regu kujdesin i mamalia, a i fmi ato t'i shumë kone dhe une jetim, që me ti me mbledhatu. Që do më thëmë, mbledhatimi i fmi, si jetim është shumë e rëndësi. Por ama une ka jetima që njo, se une mirë me që ato 300 familje i ka, 300 familje, ja je pëti për shembull bursën, ja je bursën 30 euro në muj, 20 euro në muj, edhe të mjena ja pagun mësusën për 30 euro, 40 euro në muj, ja pagun mësusën për me mbo mësim plëtsus, edhe ajtë thot, ose a i vjen aty nuk të vjen në regu të mësim, ose tjetëri jetim që vete pagun mësusën nëna vetë, i thot mësusës mësë më bërtit mu se ty unë për paguj. A do kupton, jetim është, po duhet jo me ladhatu, po ti që shtu është ashtu prit pakës. Ajo krete ka keq kuptu. Po Edhe në kjo ka ishte kuptu. e njëjta pyetje, si ma kam bërë dhe mu këtu edhe këtu shkruhet ashtu. A është në Okay. të vërtet gjuna për më ulajt, këtu mua kanë thënë mua gjuna më ulajt ditën e martë prama. A ki ka thënë këtu, po kur bëj dush, pse thuan të martën nuk lahet, nuk dhe të më Sipas ulajt. traditës profetike, sipas